Colizione com Leon, papai, dia. Show da escândalo, bom. Há de escolher com peixe que nem que filmigou, hein? Pera, Tini. Tini. Altin, hadi peşkin zamır, hadi şu gün. At kan ipar ebon kan goya. Nal? Nal şu goyen? Ha, mire. Pego. Një ja që përë, zdo me shkuj. E se ko shavorë, këtë. A ty rre gjarë për një birë. Që ty bobe gjarë për një është. Hadë shku ne, këshybi peshki, ngoj, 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 ngoj.